Sot gjendemi para një momenti historik për Greenhouse dhe për të gjithë industrinë e ndërtimit të shtëpive të parafabrikuar në Kosovë. Me shumë krenari njoftojmë fillimin e ndërtimit të fabrikës sonë të re, një hapësirë moderne prej mbi 10.000 metra katror që do të jetë zemra e prodhimit të shtëpive prej druri në vendin tonë. Greenhouse është sot kompania më e madhe në Kosovë dhe rajon për ndërtimin e shtëpive të parafabrikuara nga druri, një emër që përfaqëson cilësi, besim dhe përkushtim. Fabrika e re do të mundsojë prodhimin e dy shtëpive në ditë, duke sjellë efikasitet dhe standarde të larta evropiane në çdo projekt që realizojmë. Shtëpitë tona janë të pranishme në Zvicër, Gjermani, Francë, Holandë, Luksemburg dhe në tërë Evropën, të vlerësuara për dizajn modern, izolim të shkëlqyeshëm dhe ndërtim të qëndrueshëm me materiale ekologjike të certifikuara. Për ne, një shtëpi nuk është vetëm një ndërtim, është një ndjenjë, një vend ku ndërtohet jeta. Prandaj çdo shtëpi që krijojmë është e planifikuar me kujdes, e ndërtuar me dashni dhe realizuar me përgjegjësi ndaj natyrës dhe klientit. Ky investim përfaqëson jo vetëm zgjerim të kapaciteteve tona, por edhe realizimin e një ëndrre për të sjellë suksesin ndërkombëtar në vendlindje dhe për të kontribuar me zemër në zhvillimin e Kosovës. Ftojmë të gjithë bizneset shqiptare në diasporë, Zvicër, Gjermani, Austri, Francë, Amerikë dhe më gjerë, të bashkohen në këtë rrugëtim vizionar. Greenhouse, e ardhmja ndërtohet me zemër, fillon në atdhe.